që shqyrtoheshin provat, ose duhet të shqyrtoheshin provat që kishte sjell përfaqësues i ministres Kushi, e cila edhe sot nuk u paraqit para kësaj gjykate. Sigurisht, unë edhe sot, sikur se shifni, kam vendosur të vi personalisht në respekt të kohës, por edhe të financave që po vënë në dispozicion kjo gjykatë e nderuar për një çështje e cila është një çështje thjesht politike për të mbyllur gojën time dhe të kolegëve të mi të opozitës. Edhe sot u vërtetua katërcifërisht duke parë edhe provat që u vënë në dispozicion që koha pra i ka dhënë të drejt mësueses që ka denoncuar skandalin që po ndodhte në provimin e vlerësuesve të arsimit pa-universitar. Nuk ishte asgjë në prova, kishte vetëm disa shkrime në media të ndryshme, pra të cilat kishin publikuar statusin që unë kisha publikuar pas denoncimit që ka bërë mësuesja. Edhe unë vura në dispozicion provat që kisha, unë i kam me numër telefoni, me emër dhe sigurisht i paraqita gjykatëses provat mesazhin që më ka ardhur nga një mësuese e Elbasanit në datë 7 prill. Dhe vetëm fjalia e parë e këtij mesazhi nga ana e mësueses që thotë që dua të denoncoj një skandal, pra jam një mësuese në qakun e Elbasanit, lutem jeni ndjeshme në këto tema, ndaj mos më nxirrni se më heqin nga puna. Kjo të bën të mendosh edhe të kuptosh se cili është statusi i mësuesve sot në arsimin pa-universitar, po sigurisht në të gjithë sistemin e arsimit. Mësuesit sot nuk guxojnë të flasin. Mësuesit sot janë të survejuar nga patronazhistët. Mësuesit sot janë të shantazhuar, janë të kërcënuar me vendin e punës. Dhe mësuesi gjen mënyrën për të denoncuar një mësues i ndershëm, gjen mënyrën për të denoncuar një skandal tek përfaqësuesi një partie politike, në rastin konkret tek unë që jam përfaqësues e Partisë Demokratike, për të denoncuar këtë skandal. E kam bërë publik duke ju referuar, duke patjetër që pranohen, duke ju referuar edhe në mesazhin në statusin tim, i jam referuar tekstit të mësuesës. Ministra, në vend që të krijonte më njëherë një grup pune, në vend të hetonte në mënyrë administrative dhe të vinte para përgjegjësisë të gjithë ata që kishin nxjerr testet dhe të hetoje se kush i kishin nxjerr, kujt ja kishin dhënë etj. Ministria më paditi në gjykat. Në informacionin tuaj dua t'ju them që nuk është padia e parë për mua, është padia 6, më ka paditur kryeministri Edi Rama sepse kam denoncuar koncesionin korruptiv abuziv të check-upit. Më ka paditur Tauland Balla, sepse kam denoncuar korupcionin me autostradën Tiran-Elbasan dhe pastaj paratë që duhet shteti shqiptar të paguaj në arbitraj. Më ka paditur edhe Rion Velia në një dy raste, pra si që shifni, kjo tashmë është një mënyrë, kur nuk gjej mënyrat e tjera, një mënyrë për ne, opozitën, që të mbyllim gojën, por e kanë të kotë, unë jo vetëm do paraqitem në gjykatë, por do të vazhdoj të jem zëri i çdo mësuesi, do vazhdoj të jem në krah të çdo prindi, do vazhdoj të jem në krah të çdo nxënësi, sepse situata në sistemin arsimor tani, sot që neve flasim, është ulëritse. Një në tre nxënës është larguar nga sistemi arsimor. Mbi 200.000 fëmijë kanë lënë sistemin arsimor. Kjo është fatkeqësi kombëtare. Fatkeqësi kombëtare sepse kemi një qeveri që kryesohet nga një i paditur dhe që nuk e do arsimin, uren edukimin. Vetëm pak ditë më parë, juve keni parë se si ka nisur viti i ri shkollor. Dhjetra shkolla të mbyllura për shkak të abuzimit me fondet e programit të rindërtimit. Dhjetra mijëra fëmijë të cilët bëjnë mësim me shumë turne, mbarojnë mësimin edhe në orën 7 të mbasdites edhe në orën 8 të mbasdites, duke i lënë prindrit pa punë, sepse janë të detyruar të mbajnë fëmijët e tyre para diteve që t'i çojnë pas dite. Mendoni pak që kjo është një qeveri që nuk e do arsimin dhe që nuk i ka fëmijët prioritet. Edhe vendimi fundit i cili hynë në fuqi me datë 1 tetor i Edi Ramës dhe i qeverisë për rritjen
e çmimit e energjisë elektrike do bëj që prindrit atë pak para që kanë nuk do i përdorin më për të kujdesur për fëmijët e tyre, por do t'i përdorin për të paguar çmimin e lartë të energjisë elektrike. Dhe e fundit që dua të përmend, në kuadrin e asaj që kjo qeveri ka nuk e ka prioritet arsimin, e urren arsimin, e urren dijen. Vetëm pak ditë më parë ka marrë një vendim antikombëtar. Ka mbyllur një shkollë elitare, ka mbyllur dhe një kopësh, në mënyrë të padrejtë, në një qëndrim vasaliteti total. Ndaj edhe sot janë përsëri me protestën e vajzave të gjimnazit, me protestën e prindërve dhe të dhënësve, sepse arsimi është në rrezik, Shqipëria është në rrezik. Duhet bëhemi gjithë bashkë për të larguar këtë qeveri që urren arsimin, që urren dijen. Faleminderit.